Duke bashkëbiseduar me nxënës së shkollës së mesme Petronini Luarasi në Tiranë, ministri i Brendshëm Teulan Balla foli për nevojën e krijimit të një aleance me nxënës dhe mësues, me qëllim përballimin e fenomeneve negative që kërcënojnë të rinj. Të nxisim këtë bashkëpunim, sepse çdo informacion që ju mund na jepni është një informacion tepër i dobishëm. Lufta kundër shpërndarësve të lëndëve narkotike është një luftë që mund fitohet vetëm nëse ne kemi më shumë informacion. Do ishte shumë rëndësishme që raste të personave që promovojnë, që ju japin kontakte, apo që ju thonë shko mere këtu, shko bleje atje, mirë është që të na i thoni ne dhe pastaj është policia ajo që do të marrë gjitha masat për të identifikuar dhe për të vendosur ligjin. Ne bashkëpunim kemi shumë të ngushtë, jo vetëm nxënësit, prindrit, por edhe komunitetit. Ndërkohë, drejtori i policisë Tiranë Antonin Vocaj tha se do të shtohet prania e patrullave në zonat ku zhvillohet mësim të mbajnë kontakte me stafet pedagogjike, nxënës prindër apo oficer sigurie. Që prej muaj shtator në territorin përreth shkollave është rritur vëmendja me përforcimin e perimetrit të sigurisë.